Kindra shtëpi të ndërtuara. Mira familje të ndimuara dhe shumë njerëz që presin nga e. Nga organizata që drejton dhe që ka vërkat shumë për njerëzit në nevoj. Halil Kastrati. Kjo është Halil Kastrati, që dhe gjatë vitit e kaluar ka bërë të pamundurun për të qenë pra njerëzve që jeta i ka rrëzuar për tokë. Momenti më i lumtur për Hoxhën Bamerës mbeti ta e, kur familjeve pa kul mbi kokë ju dorëzon çelësat e shtëpisë. Halil Kastrati po e vazhdon misionin e tij të shenjtë për të ndihmuar familjen e vështirësi, për t'ju bërë atyre jetën më të lehtë dhe për t'ju kthyer bosheshën në fytyrë.